Etashe sa ko shumë prej institucioneve shtetërore në vend po funksionojnë vetëm me ushtrues detyre. Sa është e qëlluar kjo, pse po ndodh kjo? Do të diskutojmë në këta minuta në vijem në magazinën Bonbon bashkë me Naim Jakaj, hulumtues i lartë, dhe në të njëjtën kohë kemi edhe hulumtuesin tjetër Astrid Kulaj, i cili do të cilët do të na japin detaje rreth asaj se pse po kemi kaq shumë institucione të cilat po drejtohen me ushtrues detyre. Kënaqësi që ju kam sot në studio. Faleminderit procesin. Faleminderit. Knaqësit ju kemë po ashtu. Atëherë, qeveria e Kosovës e tham, e potencuam disa herë se po funksionon me ushtrues detyre në pozitat e larta drejtues. Kemi shumë institucionet të cilat janë nën drejtime, nuk janë do më thënë në nduart, mund ta quajmë të sigurt ashtu, por nën udhëheqjen e ushtruesve të detyre. Si e vlerësoni gjendjen aktuale që po ndodhen këto institucione? Po e fillojmë me ju, Naim. Okej, okay. Faleminderit edhe një herë për ftesën qendres. Në vitin 2023, ne patëm publikuar një raport mbi ushtrimin e pozitave të larta publike me ushtrues të detyres. Në ndërkohë kemi monitoruar dhe gjatë viteve të kaluara dhe monitorojmë edhe tani në kuadër të programit për qeverisje të mirë. Nga hulumtimi i atëhershëm, por edhe nga hulumtimi i tanëshëm, vërejmë se më shumë se gjysma e pozitave të larta drejtuese ku bëjnë pjesë sekretarët, drejtuesit, bordet në ndërmarrjet publike, në institucione të pavarura, pastaj edhe kushtetuese në institucione të tjera të pavarura, në pajtim në përputhje me nenin 142 të kushtetutës, në ndërkohë ta zëm edhe në spitale ka ushtrues të detyre ku janë gjysma e tyre me pozitave të nalta publike me ushtrues të detyre. Një gjë të tillë, një praktikë të tillë e kemi konsideruar të dëmshme, edhe pse ajo është lejuar me ligj, po ajo është lejuar me ligj për një afat të caktuar. Me ndryshimet ligjore të cilat ka ndodhur në vitin 2023, tashmë është e specifikuar, e normuar, e precizuar sakt deri në çfarë periudhë mundet që një ushtrues detyre ta ushtrojë këtë pozitë, për cilën pyetje për cilën po bëhet që do të flasim. Po, do të thonë 6 herën e parë me mundësinë që në rast të dështimit të konkursit, atëherë kjo periudhë të jetë edhe për 6 muaj të tjerë. Në rastin e tanëshëm, ushtrimi i pozitave të larta publike me ushtrues detyre përbën tashmë edhe shkelje të rënd të ligjit për zyrtar publik, sepse sipas ligjit atje thuhet se thuhet që pas kalimit të 12 muajve, atëherë çdo vendim i marr nga ai person do të jetë i kundërshtshëm. Naim, por ne në Kosovë kemi institucione të cilat ushtruesit e detyrës këtë detyrë e kanë ushtruar me vite, do më dhe nuk bëhet fjallë vetëm për 6 muaj dhe 6 muaj të tjerë. Sakt, për këtë arsye kemi thënë që kjo është praktik e dëmshme, është këtë qeverisje, edhe është në dëm të interesit publik. Ne kemi ngritë dyshimit e tona, që një gjë e tillë po bëhet me qëllimin që këta ushtrues të detyrës të jenë më shumë lojal ndaj pushtetit politik, ose pushtetit ekzekutiv, në rast të ndonjë institucionit të pavarur atje, sesa në dobi të institucionit, sepse nuk ka arsye, Republika Kosovës për 24 vite ka ndërtuar një administratë, e cila ndoshta ka probleme të caktuara, por në raport me aftësimin e administratës edhe përvojën e tyre, ka kapacitet të mjaftueshme që ti akomodoj personat të cilat janë në pozita më të ulta, ti akomodoj në pozitat e larta publike, për të cilat nuk do të duhet që të kishte ushtrues detyre. Nuk po i përmend unë, por po i përmend Astrid se cilat institucione janë, por mundeni me pa prej kolegut tim se cilat ministri duke përfilluar prej zyrës së kryeministrës që vazhdon të ulë që në ushtrues detyre. Cilat janë këto institucione, Astrid? Faleminderit. Për fillim për korrektësi të shikuesve të radio televizionit të net, ju informoj se unë dhe kolegu im Naim vim nga Instituti i Kosovës për Drejtësi dhe ushtrojmë pozitën e hulumtuesve aty. Dhe se për të mos përsëritur ata që ka tha kolegu im Naim, unë po kthehem te pyetja juaj konkrete, të cilat janë ato institucione sidomos të ekzekutivit të qeveria Republikës së Kosovës, të cilat sot funksionojnë me ushtrues detyre. Atëherë kam të pamundur sa është një numër bukur i madh, ti tham pa i lexuar, janë 9 përveç zyrës së kryeministit që u potencuar, janë edhe
8 ministri tjera që për momentin janë me ushtrues detyre. Në mund t'ju them, është Ministria Punëve të Jashtme, Bujqësisë, Spilltarisë, Zhvillimit Rural, Komunitetit dhe Kthim, Ministria Financave, Punës dhe Transferëve, Ministria Zhvillimit Rajonal, Ministria Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, Ministria Ekonomisë, Ministria Mjedisit, Planifikimit Ambientor dhe Infrastrukturës. Është interesant, do më thonë nuk është diçka risi për qytetarin e Republikës së Kosovës dhe këtë termi ushtrues detyra shumë i njoftur në publik, po ashtu sa është i njoftur në publik, është i përhapur në institucionet thuaj të përgjithshme, jo vetëm të ekzekutivit, edhe në ato që i trajtoj më herët edhe kolegu Naim, është edhe në fushën e kulturës, në institucionet kulturës kemi me supozita me ushtrues detyre, do më thonë është një të qeveri, kjo të më kja qeveri, kjo është një vazhdimësi e qeverive të mahershme, po për ne si qytetarë kemë prit një ndryshim nga kja qeveri, cële edhe në pushtet ka ardhë me premtimet për ndryshime, mirë po përshojmë sot se vazhdo një kontinuitet i njëjtë me qeverit e mahershme sa i përket pozitav të ushtruzve dhe detyrave në për institucionet publike të Kosovës, të cilat nuk janë mjaft të pranueshme. Ne mund të kuptojmë në rastet caktuar mund të ndodhë që të ketë një dorëheqje të paplanifikuar të një personi dhe duhet të vendoset një ushtruz detyrë në periudhë caktuar me një afat caktuar derisa të kryen gjitha procedurat për zgjedhjen në një terriu. Mirë po, ne e shohim se këto kemi vite të tëra duke shkelur edhe ligjin për shërbyesit për publik, dhe vazhdojmë me vitet e tëra duke ushtruar atë pozit. Dhe kjo është nuk është mirë si për qytetësi, do të thonë për institucionet, ashtu që sjell edhe dyshime të qytetarëve pse po vazhdojmë të mbeten pozitat me ushtrues të detyrës. Si ndikon kjo në mbarvajtjen e punës, do të thonë stabilitetin e institucionit përkatës? Realisht, themi në aspektin ligjor, në aspektin ligjor, në mandatin që e ka ligjor, 6 eventualisht, si që spjegoj kolegu na ime dhe plus 6 në rastet të caktuar, a ushtruesit detyrës i ushtrojnë gjitha kompetenca dhe ka mandatin e njëjt me një zyrtar të zgjedhur të asaj pozite. Mirë po, këto përdoren elemente tjera, në shumë raste, ushtruesit detyrës emrohet nga një person, nuk zgjidhet me procedurat e caktuar, qoftë me konkurs, qoftë të zgjidhet nga organet kolegiale, si që janë sekretaret e ministrive që zgjidhen nga qeveria, dhe ata këta janë ma letë manipulueshëm, dhe e proret e tyre, po flasë këtë rast e ekzekutive, ministrat mund të ma letë kërkojnë nga ta të morin veprime anti-ligjore apo kundër-ligjore, se sa nga një sekretar i zgjedhur me procedurë të rregullt. Sepse frika këtyre që të largohen nga pozita është më e madhe sepse janë të mbrojtur përkohësisht dhe mundet një individ si që është ministri që t'i shkarkoj. Dhe është, do më thonë, është njëni prej elementëve që ne si Institut i Kosovës për Drejtësi në gjetjet tona është parë që është shumë, mund t'jenë shumë të ndikushëm nga e prori të në dhe letë të manipulushëm në punën e tyre. Në e mështë lakë po. Se përmeni asriti ministri të honë është përveç, se ku përflet asriti që gjysma e ministrive tashmë janë me ushtruës dhe tyre, do me bo fjallë që këto me kjo numër ka qenë mëj madhë, por janë zgjedhë disa prej ushtruësve të detyre që janë bërë, janë zgjedhë tashmë sekretarët, taman, por që është dhe që nuk kanë qenë këta të zgjedhë në afatin e parapar me leqë, ta zëmë, të Ministria Administrimit Pushtetit Lokal është me 15 gusht, është bërë sekretarë i ri, të Ministria Kulturës sekretarë në 8/9/2023, tek Ministria Arsimit ka qëndru një vetë me ushtruz, ma shumë se një vetë me ushtruz dhe tyre, tek Ministria Drejtësis, po ashtu, ma shumë se një vetë, në ndërko tek Ministria Mbrojtjes, që këtu dohemi me folë pak ma gjatë për këtë qështje, sepse personi cili është emru, është familjar i njërit prej deputetëve të Kuvendit Kosovës, veçanërisht, respektivisht, grupit më të madhë parlamentar. Lëvizjes vendosë. Si është bërë një gjë e tilë, kur këndërshtohet me leqë? Më lejon kolego, na jem ne mojmë të gjithë mend premtimet e tashme kryeministrit Kurti se familjarët do t'jenë përdarës ma.
Ky është një familjar i një deputetit, Lëvizës Vetëvendosje vllaj, një deputeti se i cili është zërë sekretari në Ministrinë e Mbrojtjes. Tashtë Lëvizja Vetëvendosje si partinë për shtetë ka problem të organizon për baj figurativisht dasmat e vogla, sepse familjarët i ka shkepna për institucionës për mundet mi thirë në dasme. Dhe më thonë, ashtë të vepru në të kondërën si që ka premtu në kur ka qenë në pozit për të ardhur në pushtet. Tjetër, duke ndërlidhë dhe me Astritin, zyra kryeministrit. Po. Në është nuk arrin të zgjedh sekretarin, në zyra kryesore e ekzekutivit që qeverisë vendin, pastaj Ministria Punëve të Jashtme, përveç që ka pasur probleme në emërimin e ambasadorëve në 5 vendet kryesore, pastaj Ministria për Komunitetet dhe Kthim, e financave, punët dhe transfereve, do njëra ndër ministrit, në fakt tash këtu nuk është një ministri, këtu janë dy ministri, për shkak që është Bashkuar dhe Ministria për Punët dhe Mbreqenjen Sociale, dhe ne kemi parë tazën për shumë të kjo ministri, ku plët çështje që lidhen edhe me, në lidhje me programin legislativ, sepse përgjithsisht kuptohet sikur vetëm ministri ose kabineti politik i ushtron disa përgjegjësi në raport me programin legislativ. Por nëse e shihni Ministria e Financave më shumë ka marrëveshje ndërkombëtare në formën e projekt ligjit, në fakt projekt ligje në formën e marrëveshjeve ndërkombëtare që kanë dërguar në Kuvend të Kosovës për miratim, sesa ligje të rëndësishme. Ta zëm që sekretari i përgjithshëm i ministrisë është përgjegjës për këtë çështje. Çështje që lidhet me reformën pensionale, sociale, reformën fiskale. Këtë këto ligje dhe duhej dhe të përcillen kryesisht prej sekretarit. Kjo pjesa teknike, teknokratë brenda kuvendit, brenda ministrisë. Në ndërkohë, nuk vendoset për sekretarin për arsyet për cilat besojmë që flasim gjatë emisionit. Në ndërkohë, pasaj Ministria e Ekonomisë, Ministria e Industrisë dhe Ndërmarrësisë e Zhvillimit Rajonal, njëra ndër ministrit më të rëndësishme. Në ndërkohë, kjo bujqësisë pyllëtari dhe zhvillimit rural ka të emruar sekretarin, por e ka me vonesë, si kur këto tjerat ministrit, cilat e kanë emruar, kanë kryo procesin e zgjidhës sekretarit, por me vonesë duke e te kalu dhe duke e shkel ligjin për zyrtar publik. Naim, po pse kemi vonesat të tila? Ju si institut keni bërë monitorimin, keni bërë edhe hullumtime rrët kësaj qështje, por keni arritur në një përfundim? Ka plët arsyje. Po, baza legjore mbi të cilën zgjidhen sekretarët edhe pozitat e tjera publike, është kryesisht titulli kryesor në këtë rast të zëm për shumëll të ministrit, të kryeministri. Normalisht që ajtë do të bëjë një komision për rekrutim për kësi gjonët e tjera, por veçanërisht pasaj edhe ministri i administratës publike. Ne që kemi parë gjatë hullumtimit tonë, ka qenë se në disa rase të zëmë konkursi e shpallë, por është e kalua fati për qështet të ndryshme cilat jenë brenda procedurave që du të emruhet një sekretar. Ka pasur të i kalim. Në ndërkohë ka pasur keq administrim sa i përket personave të cilat kanë kandiduar duke i heq prej listës, personat cilat kanë pasur përvoj të rëndësishme, por për arsye se duhet të emërohet një person i caktuar për të ushtruar detyrë, atëherë konkursi ka dështuar. Që për e përmendëm një fakt cilën si Instituti i Kosovës për Drejtësi kemi përqjell 5 muajt e fundit në mënyrë sistematike, ka qenë përfaqësimi i sindikatave në bordin e fundit të kursimeve pensionale. Atje, për një vit e gjysë, ajo pozitë ka qenë pa ushtrues. Në ndërkohë, ne reagojmë, dërgojmë komunikat, kërkojmë prej Komisioni për Bugjet dhe Financa me e shpallë konkursin. Shpallë konkursin, në ndërkohë, përfaqësuesi që vjen prej sindikatave nuk vjen përfaqësuesi që i përfaqëson të gjithë punëtorët në Republikën e Kosovës. Por, Komisioni për Bugjet në përbërje prej Ministrit të Financave, Guvernatorit të BÇK-s dhe zyrës auditorit dërgojnë një propozim i cili nuk i përmbush kriteret ligjore si pas ligjit për organizimin sindikal dhe ligjit për skemat, më falë, dhe ligjit për fundet pensionale për mes të cilit thëmelohet edhe trusti. Pra, do në përveç që ka
pozita të cilat ushtruhen me ushtrues detyre, ka edhe pozita të cilat shkojnë, në ndërku dihet epilogu, pa. Dështimi për shkak që nuk ka person që është i afiliuar me pushtetin politik aktual në Kosovë. Asrit, po cilat janë pasojat e mundshme të ushtrimit të kësaj detyre për një kohë të gjatë? Realisht, fillimisht lejon të them se mos vjen kjo që ne kemi marrë to vetëm kritikojnë, ne jemi të mundur të paraqit fakte dhe një realitet i cili ekziston sot, po në aktualitet të tillë shoqëror dhe publik. Të tham një të mirë që ndodhë mrena një të keqe. Ne këto Ministria Drejtësis, para se ti përgjigjem pytjes tuaj, Ministria e Drejtësis e ka emërur sekretarin me 12 korik 2023. Ka majtë me një periudhë gjatë kore dhe kja me ushtruz dhe tyre, por një e mirë e ministrës se drejtësis është që asë njerë nuk e ka shke ligjin. Mas shumë ti ka majtë 12 mujë dhe ne gjdo pozit që e ka me ushtruz dhe tyre, aja kujdeset bëllë këtë element më sta shke. Dëmonë, ka ushtruz dhe tyre në përpozita caktuar, e ka për shemëll për momentin ushtruzën e dhe tyre sa gjithësis për ndim juridike falas, që e ka pas para praken, e ka mbajt 12 mujë dhe në momentin kër e ka përfundu mandatin bazë ligjit për ushtrim të detyre se ka caktu dikant tjetër. Sa i përket asaj ka pasoja. Ka shumë institucionet që vazhdojnë me ushtrusin e njëjt detyres ma shumë se 12 mujë dhe a i merë vendime. Dhe vendimet e ti mund të kënë pasoja qoftë, pasoja administrative, qoftë pasoja juridike e tjera. Atër nëse ndo një palë, apo ndo një person qoftë individual, fizik, apo juridik, mund të goditet nga këto vendime dhe mund të ketë pasoja nga këto vendime mund të apeloj në organet e drejtësis dhe realisht në bazë të ligjet atë vendim, të gjitha vendimet që mirën nga një person që ashtu ushtrues detyre, mbi 12 muaj ato vendime janë të kundër ligjve dhe ne besojmë që gjitha ato vendimet ti duhet të anullohen dhe të mos ketë pasoja nga vendimet e ti të cilat në këtë rast nështë asi procedurale nuk janë të kundër ligjme, po janë marrë nga një person i cili është në pozitë kundër ligjshëm. Këtu të asëqarojmë këta qaj nështë ka marrë një vendim ligjor, po personi vetë që ka marrë vendimin ligjor, ka qenë një pozit kundër ligjshëm. Dhe këto janë pasojat më të mëdhaja që munden më shkaktu e ushtrimi i detyrave nga personat me ma shumë se sa lejon ligji këtë gjë. Qëfar shkeljesh janë të natyres shumë të rëndë juridike në këtë kontekst? Po pikrisht këta që thamë, do më thonë gjdo veprim që merë ligjor, gjdo veprim që ka në bazë të... A ka pas rastet të tila, për shumë? Po që qeni, për shumë, kanë me u ekzekutu pagat. Okej. Përshdo. Edhe nështë kanë me u ekzekutu pagat. Edhe sekretari është përgjegjës, është zyrtari kryesor administrativ, që do të minin shkru një vendim për të cilit pritet edhe presin mira shërbis publik, t'ju dalin pagat në fund muaj. Tash paga ata punojnë, kanë kryer punën me përgjithësi, me përkushtim, në ndërko ata dëtëvarën, ose një sekretar, një ushtrus dhe tyre i ndë një ministrije, atër ajtë dëtë vendosët për balë faktët që ata nënshkruaj një vendim të tjil, apo jo, sepse në rast të nënshkrimit të një vendimi, pas kalimit prej a fatit prej 12 muajve, si pas ligjit për zyrtar publik, atër një vendim i tjil dëtë mund të ishte i kundërleqen. Në fakt, është i kundërleqen, por punëtorët, cilët janë tazëm në kuvend Kosovës, ku janë 300 punëtorë, në pagat cilët lidhen tazëm me shërbimin publik në arsim, në shëndetësi, atër qysh mundet ai person me e ekzekutu një vendim, me e prodhu me nënshku një vendim, kur ai vendim pasaj mund tjetë i kundërleqëm i drejt, por i kundërleqëm sepse personi cili e nënshkruun atë vendim është në një pozit, që është edhe astriti që është me mandat të kaluar, pra me afat të skaduar në kuptimin kështu si përsa nuk ka më mandat me ushtrua dhe tyre. Mu me marrë edhe një shemull praktik, për shemull nëse një ushtrus dhe tyre një teatr ti, e shpallet konkursi me zilë një aktor të përhershëm teatrit kombëtar, për thamë hipotetikisht, dhe aja është ushtrus dhe tyre ma shumë se 12 muaj, dhe kandidojnë, fiton maj miri, po pretendojmë që fiton maj miri, dhe kandidati dytë mundet me ataku pikrisht, sepse në komision ka qenë një drejtori kundër ligjëm dhe me prish kompletat proces,
që shkakton përveç pasoja vjetore dhe pasoja ekonomike, se çdo konkursi ka edhe elemente qofte minimale, shkakton edhe pasoja dëme ekonomike për buxhetin e Kosovës. Kjo besoj më pas ndikon edhe në besimin e qytetarëve ndaj këtyre institucioneve. Po, sakt. Don, ne kemi përmend në raportin e kaluar, sepse se ushtrimi pozitave edhe krijon sfida, edhe bën probleme në kuptimin e besimit të opinionit publik. Don, është fillimisht në paqëndrueshmëri dhe në pasiguri, pasaj në mungesë, sepse në rast se një person i caktuar pas 12 muajve, atëherë do të përdojë dhe mungesë të legitimitetit edhe administrativ. Më pastaj do të ketë edhe çështje që lidhen me ushtrimin e ndikimit politik që vjen nga qeveria, nga një ministri i caktuar, nga një departament i caktuar. Në shkëllë, ne kemi pasur informacione edhe ka në opinionin publik ku është folë se si grupet e caktuara, personat e caktuara, brenda ministrisë dhe jashtë ministrisë ndikojnë të ushtruesit e detyrës për me marë vendime të caktuara, sepse ai person që tash më bëhet ushtruesi i detyrë, edhe që e ka lënë afatin prej 12 muajve, atëherë ai është shumë më lehtë i ndikuar shumë se një person i cili ka autorizimet ligjore dhe i cili është i mbrojtur me ligj për shkak të kontratës që ne në shkruan në bazë një konkursi ku ka transparencë, ka monitorim nga ana e shoqërisë civile dhe nga persona ose organizatat e tjera të cilat ja japin besimin ati procesit të konkursit që ai ushtrues detyr, ai sekretar i një ministrie ta kryej këtë me përgjithshmëri dhe me integritet. Po cilat do të ishin rekomandimet në këtë rast për të përmirësuar këtë situatë me ushtruesit e detyrës? Astrid? Realisht rekomandimi kryesor i Institutit të Kosovës për drejtësi jashtë mos vazhdohet me këtë trend. Dihet se kur një personi me mandat i skadon mandati dhe të përgatiten në bazë të procedurave ligjore të bëhen përgatitje të shpalljes konkursi dhe caktohet lista përfundimtare etj. Dhe është shumë e mundur, domethënë është shumë e mundur dhe shumë e lehtë që mos kemi ushtrues detyre. Përveç në ai rasti të veçantë që tham që mund të jetë ketë ndonjë dorëheqje të papritur ose ndonjë shkarkim të pa planifikuar, po edhe aty ai ushtruesi detyrë nuk ka nevojë të jetë më shumë se 4-5 muaj, po tham kështu, dhe mirë po institucionet publike i shfrytëzojnë për arsye duke arsytuar me përmes konkursit në mungesë të kandidatëve, në mungesë të përvojës e tjerë. Ka raste ku anulohen konkurset për shkak se një preferuar e tyre ndoshta edhe një muaj dy nuk i plotëson kriteret ligjore të përvojës apo tjetër që të jetë kandidat dhe ata me manipulime të ndryshme arrin ta anulojnë një konkurs që të vazhdojnë të një proceduar disa muaj ore derisa kandidati tyre i preferuar të plotësoj kriteret ligjore dhe të aplikoj për konkurs. Dhe edhe njerë po këthejmë, rekomandimi kryesor është që të mos vazhdojnë me këtë trend, të shpallin konkurset, zgjidhen me meritore, të jenë transparent, ftohet shoqëria civile për monitorimin e konkurset, të zgjidhen më të merituarit dhe të vazhdojnë puna nga njerëzit profesional në vendet e duhura. Në një përfund, do të shtojnë diçka? Përfund, njëjtë sigur asriti, dohon është, ideja është, ligji është i qartë, nuk ka çështje për cilat mungon ndë një akt ligjor ose rregullore ku pasaj problemet mund të shfaqen në kuptimin që mos mund të zgjidhë një pozitë e lartë publike, pra të respektohet ligjit, të ketë transparencë, llogaridhënie në kuptim të asaj që në fund një të zgjidhet një person më i miri i mundshëm nga ata që kanë aplikuar, sepse e thashë edhe më herët, administrata publike në Kosovë ka persona të cilët kanë dëshmu që munden me udhëheq, në ndërkohë konkurset dështojnë. Është e pa arsyeshme qysh ka persona që janë dëshmuar, në ndërkohë nuk ka persona të emëruar të cilët do të drejtonin një dikaset të caktuar në ministri.
Uroj që kjo bisedë të shërbej për të mirë dhe të kemi më pak ushtrues të detyrës gjatë muajve, viteve në vazhdim. Faleminderit shumë për kohën që ndahet për të qenë pjesë e magazinës. Faleminderit për ftesën edhe një herë. Faleminderit.